Ndërkohë regjia na ka zhvendosur në një tjetër moment, ka futur pra pamje të drejtë për drejta ku ka një përplasje midis protestuesve dhe policisë. Ne po i shohim së bashku, megjithatë do të kemi dhe kolegët në terren, ata mund të na sinqerojnë atë se çfarë ka ndodhur konkretisht përpara kryeministrisë. Dritçim. Ne ka pasur një përplasje mes për sa i përket studentëve dhe disa profesorëve që kanë ardhur këtu në protestë. Në këtë moment ata duan të largohen. Dritçim, edhe një herë. Do të thënë, protestuesit, studentët nuk pranojnë protestues të tjerë të bashkohen? Çfarë ka ndodhur mas e ropak qartë? Kanë qenë disa për të cilët u afruan për të bashkuar protestës dhe ka pasur një moment konfrontimi mes tyre. Me njëherë ka ndërhyrë policia, e cila në këto momente ndodhet në krah të kryeministrisë. Studentët po tentojnë që të konfliktohen me disa persona të tjerë. Policia nga ana e saj ka bërë një karton dhe nuk lejon pranimin e tyre. Dritçim, se dhe nuk dëgjohesh mirë për shkak të thirrjeve në terren. Pra, përplasja ka ndodhur mes protestuesve, studentëve në Mosgaboj dhe disa të tjerëve që kanë tentuar të bashkohen, por me çfarë preteksti, çfarë nuk ka shkuar në këtë situatë, sepse studentët kanë kërkuar që të bashkohen prindër, të bashkohen familjar. Çfarë përfaqësonte grupi tjetër? Ka qenë një grup i cili është afruar në protestë dhe që më pas ka kaluar dhe konfliktuar me policinë. Sipas studentëve, ky grup nuk është pjesë e studentëve dhe në këtë moment ka pasur shtyrje dhe konflikte me tyre. Në këtë moment studentët kanë bërë një kordon para policisë për të mos lejuar përplasjen apo konfliktin me policinë e shtetit. Studentët nga ana e tyre i bën thirrje që nuk duhet të ketë dhunë, kjo protestë nuk është pjesë e politikës. Roli i policisë, Dritçim. Në këtë moment policia është vetëm në rolin e vëzhgues, nuk ka ndërhyrë, ka bërë një kordon këtu në krah të kryeministrisë dhe studentët nga natyrë bëjnë thirrje që mos ketë dhunë. E kuptoj, qëndrojmë të pak, nuk e di nëse pra ke arritur të pyesësh diçka apo ke kuptuar diçka më shumë, kush ishte grupi që u bashkua dhe si lindi kjo lloj përplasje? Vetët e pa qartë mënyra e përplasjes, por si ka qenë brenda pak sekondat ajo se çfarë ka ndodhur me studentëve, në moment ne kanë shtyrje. Nga ana e tyre është një student i cili ka qenë afruar ka, por që nuk lejohet nga studentët e tjerë. Pra mendoj se është pak disi e pa qartë, Dritçim. Megjithatë, pres për ta kristalizuar, për të kuptuar se çfarë ka ndodhur dhe si ka ardhur kjo lloj përplasje. Që po t'jep pak kohë, ndoshta të duhet komunikosh dhe do të komunikojmë sërish së bashku, Dritçim, sepse të duhet dhe koha e duhur për të marrë informacion në terren. Ka një kordon i cili është krijuar nga ana e studentëve për mos lejuar përplasjen e policisë. Disa studentë po tentojnë të afrohen afër policisë, por ka qenë edhe persona të cilët nuk po lejohen të afrohen nga vetë studentët. Pra ka një kordon. E kuptoj, Dritçim. Shkëputemi për pak, fito kohë dhe mos i tjera informacione ndërkohë që ndrojmë audio nga protesta, nga përplasja. Ka një përplasje në një konflikt me studentët. E ke kodrë që nuk të gjojsh? Dritçim, shteti drogës, shteti kërën. Dritçim, do t'jemi për pak? Do t'jemi për pak, vetëm baje pak afër telefonin, Dritçim, që dëgjojmë, sepse sigurisht që turma bizotëron në audio, por ku shtyhet me kë, Dritçim? Dhe për çfarë arsye? Çfarë ka ndodhur, Aida? Kam pasur me njëherë pas një thirrje që bën nga ana studentëve për të rrethuar kryeministrin. Ka pasur një tentativë nga ana studentëve që të rrethojnë, të bën një kordon rreth kryeministrisë, por që janë ndaluar nga policia. Në këtë moment 2-3 prej studentëve kanë filluar të shtyjnë policinë dhe më pas kanë lindur dhe një konflikt mes vetë protestuesve, të cilët në këtë moment po përpiqen të largojnë dy të rinj dhe për të qetësuar situatën, ndërkohë që policia nuk i ka lejuar studentët që të bëjnë një kordon.
ndodhën rreth kryeministrisë. Ky është gjithë konflikti dhe ajo se çfarë ka ndodhur para në kratë kryeministrisë. Janë forca shqiptare që kanë bërë një kordon dhe nuk lejojnë që studentët të rrethojnë kryeministrinë. Ishte një thirrje pak momente më parë, një student u shpreh se duhet që të krijohet një kordon rreth kryeministrisë për t'i dhënë një mesazh kryeministrit, por që nuk është lejuar nga ana e uniformave blu. E kuptoj. Besoj se është më e qartë si situata, ndërkohë janë të njëjtët organizator, persona të cilët ne i kemi parë edhe më herët.